A dhe folëm për krejt ushqimet, po nuk folëm edhe për ujin, që një prej faktorëve shumë të rëndësishëm, edhe në shtem, besoj edhe në humbjet peshës, qysh me menaxhu, sa ka ndikim, realisht në procesin e tretjes, në përgjithësi, sa ka ndikim ujë dhe mandej sa ka ndikim edhe në rritjen e peshës edhe. Krejt që liza tona përmbajnë ujë, që ajo është baza, si në planetin tokë që ka ajer, edhe na marim ajer, që ashtu që lizat, kanë ujë mrena. Dhe me thonë që e ka zënë se qëfar roli të rëndësishëm ka ujë për të gjitha proceset metabolike në trupin tonë. Ujë në këtë rast me folë për humbjet peshës për shembol, po e përgjësi menaxhim të sjelljes se qka bojmë për kagoja, është që shpesh herë ndjenja e urisë ngatrohet me ndjenjen e etjes. Dhe me thonë, është shumë... është shumë interesant, sepse ka një herë në amenojmë që jena undë, po në fakt jena të etur. Se nuk e kena sinjalin gjithmonë njëtë në formë që na thotë goja, vish e ndim një farë zbrastije në trup. Kështu që pse është mirë me pi ujë gjatë tërë ditës, është, pësa që rështë ata që dojnë me humë pesh, është përshkak që në banë të ngopur dhe në jepë sinjalin e duhur kër në vërtet jena të uritur. Po, se është të vërtet, ka njerë, menon që je hund, ose menon që... Edhe që pen ujë dhe është që je okej. Ose është që shumë je hund. Ose është që shumë je hund.